Kjo që do bësh ti për vëndin tënd. Dhe në fakt, e qëfar ne duhet bëjmë, të kemi një indicje për më shumë kontribut edhe për më shumë përkushtim. Për fjallin e ti, do doja shëtëftoja këtu me shumë kënajsi. Unë duhet ju përgëzoj të gjithve për këtë mbrëmje fantastike, për këtë pjesmarje të jashtëzakonshme, për këtë organizim të mrekullueshëm që mbi të gjitha reflekton kulturë. Kanina juaj është kaq e bukur dhe kaq e mrekullueshme sa që e pranoj me kënaqësi atë që më kërkoi miku im që kam në krah, dhe është ndonjëherë kaq e bukur sa që kur kthen kokën nga kanina jam i sigur që deti bëhet xheloz kur shikon kaninën. Dhe që t'i kushtojmë rëndësi kaninës, sigurisht është një nga ato detyra që duhet ketë çdo njeri që merë përsi për të ushtroj pushtet. Dhe në këtë rast, me pushtetin e ri, ne jemi të gjithë bashkë. Në një bashki të madhe, në bashkinë e madhe të Vlorës, e cila në kuadrin e reformës administrative territoriale, fillon nga Novosela deri në Llogara. Unë këtu tek ju, gjeta në çdo ditë të fushatës, mbështetje, gjeta miq të mirë, dhe gjeta mbi të gjitha njerëz që duan vendin e tyre. Unë kam ardhur në Vlorë dhe kërkova besimin tuaj sepse dua vendin tim. Dhe jam këtu për t'ju treguar sot të gjithve sepse dua çdo pjesë që i takon Vlorës dhe bashkisë Vlorës. Ashtu siç kanina është pjesa më e rëndësishme e këtij qyteti, është lavdia e qytetit dhe e bashkisë së madhe të Vlorës. Unë ju uroj të gjithve në këtë mbrëmje fantastike të kaloni mirë, të kaloni gëzuar, të kaloni vëllazërisht, ashtu siç kaninasve ju takon të kalojnë me njëri tjetrin. Dhe ju falenderoj të gjithve që më pritet me brohoritje, me duartrokitje dhe me kaq entuziazëm. Një mbrëmje të këndshme të gjithve. E kanine balkonit mbretore shejonit dhe u Adriatikut. Oh, yeah. Kanine balkonit mbretore shejonit dhe u Adriatikut. I e tonje zagonit vetje se fronit e shokut venikut. Kanine rugjinës, rugjin e kaninës, forte se fortore. Kanine rugjinës, rugjin e kaninës, forte se fortore. Sonë! Qëtë hollonë!
Oh, mikën partner, tu në kalat kaninës, mua, mikën amëndje kokës. Ne na frimëzon kjo ndjenje bukur këto këngë të dashurisë që kemi dëgjuar që në kohë të hershme që i ka kënduar ja popullu ynë, edhe kanina brenda. Dashuria. Ata ke qenë. Që i ka rënjët në deg të rapit. Kore? Në deg të rapit. Jo, po në deg të trapit. Po kjo s'ka tru në kokë fare gëllu maj. Po pse sua ti dashur në deg të trëndafilit? A, në pjergull të havlisë. Në sretë të qatisë. Ore, zharë është të ju dy burat martuar të mere me dashurisht. Toj dodo. Na shyti dëshira, e mira. Edhe disa të rinjë e flinjë që këto këngë kaqë të bukura, duan t'i basardojnë me melodie, me tekste të pështira. A, cilë më rini, a, cilë. Me ti ka livruar kumtesën. Edhe ke gjë. Kur malësorin e kap dashnia, e jak putela qiftelia. E, mi në regu, unë do livruar kumtesën tira në durë sel basan, si e shpre Lala Sevdan. O, ja, më në fund të hyre të amam në temë. Wow. A. Po labërin, ku do t'ja lëmur? O, labërinë, afrimi si blonjat 100% autokton. Ha, mi, të të gjojmë ju njerë. Bukur, vazhdo t'ja afrimi. Mi, të të gjojmë njerë, veri une. Veri une, apo jo? Si i këndon, si i këndon marshori. Hajde, marshori. Bukur marshori. Do ta bëj syrin fillet të futet mund në birë të gjilpërës do futet. Kale, për mua dashurisë së mërë dhe bukur kanë kënduar dhe sunat e krajinës së përmetit. Përmeti i laver bariu të famshëm. Në hoporinë të në majtë të biru një Përmetari, e? Do së dhe balli të shkete. Ako, nuk fletë zemra, flasin sytë. Pa dhe gjoj njerë këta Shqipërisë mesme. Sa ëmbël dhe sa bukur i këndojnë dashurisë. O, më të keqe më! O, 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 mere, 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 qurino. O, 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 lele, ti më mash të rikate. Jori, avash, avash, ja, ja. Këta të Tiranës, akoma si kanë dorëzuar armët tare? Pa, i e ka me leje, se është policin pjore. Për mua, dashuri ka bërë vetëm labi. Unë do t'ja marrë me t'yje, edhe t'i tjetë vjande. Pa, me rak, edhe iso ju tjetë, hajë. Do të visom të në lëmë, e ja vetëm pa të tëmë, se unë shënjë mojta kam dhe në. Në shtëpi kur t'er dha prëmë. Na këna që labi, dashuri me shënja. Ja, lala, lala, po është qefti edhe labi. O, të gjoni quna. Për mua, dashuri sëmër dhe bukur i kanë kënduar dhe quna të krajinës të qamërisër, amanër të kërti. Amanër të kërti në hajde, hopa! Tu ma në kuq,
që moj belë ho Ma bënë me si, ma bënë me do Ne shtëpia me të rasa Delë moj ka leshe se lasa Më plasë të plasë të gjani Për një drobo sa të mani Tua ti moj qa për lutur Belë ho la me skëpun E mulla o për histori
mënët Prigjeve të joni E rafshin fytyrë në moj Me gjethe limoni Mos më lerti vejetëm Vetëm mos më lert Ana pasa zani të moj Ushtri që të fler O, ndër mi e lonjate O, moj buze që e shur Ana pasa zani të moj Pola e te qveshur Tunja tjeta vlore Vlore mrekudive Gjellim bështet kokë në moj Në dek të uzim Edhe kështu që Shtë bëj, mora direkt policin telefon 129. Alo! Nuk e di se ku gabova, kur vendosa u martova. Bëra mirë, a bëra keq, nuk ka perëndita ndrejt. Të njoha në filim Ishe lule në saksi Po tani o shpirtim Më je bër mahmadi Halë për mua, halë për ty Kemi pjell edhe fëmi Ku të mora se mendova Thjeva këmbër u gapova Halë për mua, halë për ty Më je bër halë në sy U të mora se mendova Vrafsha vetën që u martova Tani, dhe gjori variantin Se si këndona e kuku mjerë që ka ime për mua E ti sa buku këndon të hapar Kënja të gjori U të njoha në filim Flisje tër delikate U të thosha shpirtim Ti më thoshe për ty vdes Tani ho kinguhim Nuk jemë a i pari Ke pësuar transformim Të është prishur edhe kandari Halë me bur e halë pa bur Halë të mos marto e shku Ku të mora se mendova Veten time e torturova Halë me bur e halë pa bur Më mirë mos marto e shaku Më në fund e kuptova Desha më që u martova Më në fund e kuptova Desha më që u martova Alo! Tu bëfta mirë, tu bëfta i lafi që ke Qa ke të përse? Të ngër të mortja E shikoni këtë mbetit e deri gjukatës Nuk nda ndot një copë grua kashtë vë që ke ljarë Nda e orë të ngër të mordja, bu bur Po si të ndaj, se ndaj, se s'kam shkak më thonë Rije ngo për në tru Ja, ja, se rrat do të një, ajo më rre, unë jo nuk e rrat do të Nuk e rrat do të Ola, po këte, esh nga në qikë rakindi? Jo, ja, nuk e pjas rakindi Po t'i gjo lalin të ndor, pi bëu tap, shkoj natë për natë, mu në kervate e di, ta fut me shqel me atë dit për jashtë ato tiranet. Jo, në bëra se, jo, asë për pinu fitatë, nuk e bëjmë. O që jam rratë për vetën ti me ovlezërë, O që jam rrat, mua më ndajnë vetë gratore, vëlla! Më më pjash! Po për kokë të ndërë! Po si të ndajnë, atë kejnë? Jesh, fare, me në qikër aki, opo, po! Ashtu, ha? Ha, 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 Gjithë jetën e pasha pa dashnore Letë më thonë pijane O, po nuk qaj trapi në fare Unë pi për qfar më dalë Rushë ku më koqi mare Një natë mu vësu në të dhia A, tu pëftë herë dëra Jashtë nga shtëpia Shpej se erdi policia Por një nga gruja e dytë Mazuri rakinë pytë Po ma flasi gjani Ma te unë kokë ta më gjani I pas ka ndarë të kështë, që këtë unë një lajtaj Moj pulbeti Ke për para një burështeti Mjullës
shqepi Moj zepseke Ma ke prurin sa një tege Un do pisa të tua Letët me të le pa grua Pus në qep nuk ba në faqore E pa sa un ba tashnore Letë në pia ne Fart më da Do dal pak nga protokolli, sa të bëhet gati grupi. Ju falenderoj me gjithë zemër të bësh dasëm kaq të madhe, është sakrificë e madhe. Falenderoj djemtë dhe kaninës, që nga striti që shumë modest ta mos na përmend emra. Ju falenderoj të gjithëve, por festa nuk ka filluar. Të më besoni në shoqërinë e Artur Dhamos, të më falni të këngëtarit Eduard Dema, të Sazev dhe Vlorës, do të kërcejmë në gjithë kalan deri natën në dorë. Falenderoj njëkohësisht miqtë kanë ardhur nga Vlora. Zotin Leli, Zotin Bardosh Gaqe, profesorin, a me demën kryetarin e Shoqatës Labria, më falin Ben Breshani, biznesmen dhe shumë i të tjerë, më falin deri shumë. Ja që me fatë që pati ty goxha burë Oh,
Ta Diegi Miraku. E curtul Marie, e dia, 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 e d
zic, mai cură de pe nargă. O medisu ai mali, o moi să vrei naștă. Sină na mediali, mai cură de pe nargă. Makin Isuzi me njur vishnje ka blokuar rrugën. Isuzi njur vishnje. Vazhdojmë sërish valet.
И в той-то чисто волос.